Më fol pak për busullën e Gazmend Bardhit. Ai është një faktor mes këtyre dy emrash që përmendë. Berishizmi, antiberishizmi, okay, e kuptueshme. Basha zgjohet për tu rikthyer edhe një herë me zërin dhe vokacionin e tij, pavarësisht se ai tha që kam pasur 200 e disa takime, jam marrë me strukturat e tjera me radhë, po s'dua t'ju kësaj pjese. Është dhe një faktor Gazmend Bardhi, i cili ja dha përgjigjen shumë të shpejt Bashës gjatë kohës që konferenca e ende s'kishte mbaruar. A ka një busull Bardhi, ku po shkon? Unë mendoj që Gazmend Bardhi dhe grupimi Gazmend Bardhit janë faktor parlamentar, por nuk janë faktor politik. Okay. Pra nuk janë faktor popullor. Unë i ndaj politikanët në katër kategori. Ka politikanë që flasin bukur, politikanë që shkruajnë bukur, politikanë që servilosen bukur, dhe politikanë që i bëjnë gjëra të ndodhin, kanë aksion politik. Grupin e Gazmend Bardhit e fus vetëm në grupin e tretë, që do të thotë ekzistojnë politikisht. vetëm sepse kanë qenë pjesë e një logo. Në qovë sa ata do të humbasin mbështetjen e Lulzim Bashës një, në Sali Berishës 2, ata nuk përbëjnë më faktorë. Kjo nën kupton që do të shikosh dikë sa i rëndësishëm është si faktor, shikoj kur të mos ketë logon e asaj partije të madhe. A do ketë forcë Gazmend Bardhi dhe grupi i tij, nëse nuk është në listat e deputetëve të Bashës apo Berishës, të krijojë një forcë të re politike? E o them që sot që asë nuk do e marin mundimin dhe nuk kanë peshen për ta kryuar një partit të repot.